I dyshuar për vrasje, tentativë vrasjesh, si dhe pjesëtar i grupit të strukturuar kriminal, 43-vjeçari Behar Bajri ra në prangat e policisë pavarësisht se kishte lënë Shqipërinë kohë më parë. Prej 28 korrikut ku gjykata e posaçme nxori një urdhër aresti ndaj Behar Bajrit, policia e shtetit nisi kërkimet për vënien e tij në pranga. Dy javët e fundit ai u lokalizua në një lagje në Strasburg, ku jetonte së bashku me familjen mes kufirit franko-gjerman. Të gjitha të dhënat që Interpol Tirana grumbulloi për rastin, ja dorëzoi autoriteteve franceze, të cilat kryen arrestimin e tij në një lokal. Tashmë ka nisur procedura që të kryhet ekstradimi i Behar Bajrit për të vënë para drejtësisë shqiptare. Hetimet për të dhe për 14 të tjerë nisën që në vitin 2019. Kur pas zbërthimit të Sky dhe Engroçat, vendet partnere sollën në vendin ton gjetjet e tyre. Në këto komunikime, dilte se biznesmeni Pëllum Gjoka, pas që liroi nga burgu nëpërmjet rishfetit që i dha prokurori Xhevair Lita, i kërkoi Behar Bajrit të vriste Kleanth Musabelliun. Më pas Bajri shkëmbeu objektivin me Ervis Martinajn dhe për llogaritë të këtij të fundit vrau Gjon Boricin. Emri i tij del dhe si porositës i vrasjes së Ibrahim Licit, Dorian Dulit dhe Gen Stafilit, krime këto të cilat nuk ndodhën.